Ujpishëm në Delvin, një zonë e pasur me burime hidrokarbure, ka përmbajtje të lartë squfuri. Analizat e kryera nga specialistë DSHP-s kanë konstatuar se uji vrizit, burimi që furnizon qytetin është i pa konsumueshëm prej të paktën 4 vitesh. Aktualisht, banorët furnizohen me ujë nga një çezëm publike në qendër të qytetit. Është i ndotur. Ju e keni shpinë largë që këtu apo? Largë jemi. Edhe vini çdo ditë për të mbushurur? Çdo ditë. 4 vjet. Ujë të pishim, flasim. Ose ujë për banjat, për shok ka, plot. Ujë të pishim, jo. Kjo është e vetmja çezëm në qytet që mbush ujë? E vetmja këtu e çezmës që qytetit. Duke prasuar këtë lagje në këtu, që është burim, që në vjen kjo ujë në i burim. Dikja, pa goa njërët kjo në një djal, në këshu, në njëri kjo vjen në bi ujtë. Ha, si do ve halli? Po, ujë që keni ju në shtëpi nuk... Nuk pihet ai. Ai dhe për të larë, ti lash, po ti shplash me këtë se... Ngjallim në për me bidona për duar. Po, kjo është ujë që vjen në shtëpi? Ujë është i pabishëm. Për vetëm për banja, për vëtsera, këto gjëra, për tualetë. Ishtë një tjetër. Pra zhë tjetër. Ske, ajo ka sjofër. Pas daljes jashtë funksionit të burimit të vrizit, në pranverë të vitit të ardhshëm pritet të nisin punimet për usjellësin e ri të qytetit, që do shfrytëzojë një tjetër burim për furnizimin me ujë të pishëm të Delvinës.